Lusallam dhjetë mirë, dita e 29 Ramazanit, hadithi 29 dhe i fundit. I dërguar Allahu, profeti Muhammed, paqja dhe mëshira Zotit qofshin mbi të, thotë se ai njeri I cili e pason muajin e Ramazanit me agjërimin e 6 ditëve të muajit të Shawalit, pra muajit që vjen pas tij, do të konsiderohet tek Allahu sikur e ka agjëruar të gjithë vitin. Andaj të nderuar vëllezër dhe motra, nëse kemi mundësi të agjërojmë këto 6 ditë që vijnë pas muajit Ramazanit, duke filluar nga dita pas Bajramit, është e mira që t'i agjërojmë që ta kemi shpërblimin tek Allahu sikur kemi agjëruar të gjithë vitin. E lutem Allahun që na i ketë falur mëkatet tona, na i ketë falur mangësitë tona, na i ketë falur gjunahet tona në këtë muaj të Ramazanit, të cilin e agjëruam dhe bëm vepra të mira. E lutem Allahun që na i ketë pranuar agjërimin ton dhe gjithashtu t'i ketë pranuar veprat tona të mira. Allahu ju ruaj. Allahu ju bekoftë.